është zhvillua me urdhër të Ministres së Shëndetësisë, zonjës Manastir Liu, takimi i dy grupeve të punës, i fondit dhe i urdhrit farmacistëve të Shqipërisë, ne si grup pune, si përfaqësues të farmacive të rjetit hapur, kërkuam me të drejtë që nuk mundet asnjë institucion, asnjë vendim i dalë nga këto institucione, të jetë në shkeljet ligjeve, dakordsuan që do shikonin një form hartimi e cila të mundësonte realizimin e të dy qëllimeve. Pra, farmacistëve të lejohej mundësimi i ushtrimit të një të drejtë ligjore në fund fundit, e asaj të ankimimit, por dhe fondit kishte mundësinë dhe mekanizmat të mbronte institucionin e vetë. Këto diskutime ishin sa i takon kritereve. Më pas, kaluam në diskutimin e përmbajtjes së kontratës. Kontrata ka pasur një sër anomalish, në dakordësit plot, diferencat në minus u hoqën. Në këto takime na u përcoll që fryma e institucionit do jetë ajo e gjetjes së një rruge të bashkëpunimit. Sa i takon problemit të 100 lekshit që paguhet për çdo recetë, e cila po prap vlerësohet nonsens, grupi punës u informua nga drejtori i fondit se është çuar kërkesë për interpretim në Ministrinë e Drejtësisë lidhur me këtë problem. Futja e listës së re të barnave me rimbursim, të cilat fatkeqësisht kanë ardhur duke u shtuar nga viti në vit, në dakordsi u la të ngrihet menjëherë një grup pune me kryesimin e drejtorit të fondit, ku në përbërje të tij do jenë përfaqësues nga rjeti hapur, përfaqësues nga distributor, përfaqësues nga përfaqësi farmaceutike, që të gjendet një akt përpilimi për të gjetur formën e rimbursimit të farmacisë për dëmin që i shkaktohet. U hoq mundësia e penalitetit të farmacisë me ndërprerje të kontratës nëse subjekti farmaceutik nuk ka arritur për një arsye apo një tjetër t'i dorëzoj këto dokumenta brenda afatit të kërkuar apo të parashikuar në kontratë.